the duty with perseverance and professionalism during 2019. I wish them a successful 2020, as many important tasks still lie ahead. Your determination, integrity, and professionalism will be the foundation of the new justice system. Dhe urimet të veçanta për trupat e reja të gjyqësorit, të cilat do të kryen punë të rëndësishme, me këmbgulje, me profesionalizëm, dhe që e keni bërë këtë gjë edhe gjatë vitit 2019, por uroj që në 2020-ën, po këto punë shumë të rëndësishme do të mbeten përpara jush dhe që me vendosmëri, me integritet dhe me profesionalizëm ju do të vazhdoni ta bëni këtë duke e bërë sistemin e ri të drejtësisë, pra duke I dhënë atij themelet më të forta të mundshme. I would like also to welcome the SPAC institution among us. To you I wish you mainly courage. In these critical times for the fight against organized crime and corruption, you represent hope. May you have the courage to turn this hope into reality for all Albania who believe in integrity and honesty. Më lejoni po ashtu që të uroj mirëseardhjen institucioneve të reja të SPAC-ut. Të gjithëve ju, unë ju uroj kryesisht kuraj dhe guxim. Të gjithëve ju pra në këto kohë kritike, në këtë luftë kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, ju që përfaqësoni shpresën, paçi kurajon për ta kthyer shpresën e shqiptarëve në realitet për të gjithë ata që besojnë tek integriteti dhe ndershmëria. The EU has supported the Albanian justice reform since day one. It has been our largest political and financial engagement in the last years, driven by the deep belief that it is the only way to build a stable and democratic Albania ready for the EU membership. That is why we have supported the vetting to the IMO and why we have earmarked an unprecedented €34 million of budget support for the justice reform. Bashkimi Evropian ka mbështetur reformën në drejtësi që prej ditës së saj të parë, dhe në fakt ka qenë edhe angazhimi ynë më I madh si politik ashtu edhe financiar gjatë viteve të fundit, të shtyrë nga besimi I thellë se kjo është e vetmja mënyrë për të ndërtuar në fakt një Shqipëri demokratike, stabil, të gatshme për antarësim në Bashkimin Evropian. Dhe kjo është arsye sepse ne vazhdojmë të mbështesim me procesin e rivlerësimit me anën e ONM-s dhe për këtë arsye kemi përcaktuar një shifër të paprecedent prej 34 milion eurosh me mbështetje buxhetore për reformën në drejtësi. These years have been intense. They require strength and strong nerves for all. It is hard not to see what Albania has achieved in this short time. In the last 3 years, over 70 legal texts have been changed or adopted. All new judicial structures have been created. A vetting has progressed steadily through the highest level of the judiciary. Këto vite kanë qenë vite intensive që kanë kërkuar karakter të fortë, por edhe nerva të forta prej çeliku nga të gjithë. Është e vështirë të mos shohësh dot se çka arritur Shqipëria në një kohë kaq të shkurtër. Në fakt, vetëm gjatë 3 viteve të fundit u ndryshuan dhe u miratuan më shumë se 70 tekste ligjore, pa numëruar këto ndryshimet kushtetuese. Do të shkojmë në publicitet, rikthehemi sërish pas pak.
Shkojmë sërish në aktivitetin për reformën në drejtësi. Dhe i duhet dhënë mbështetje SHBA-kut për të pasur pra një historik solid të punës dhe të arritjeve. In the medium term, we should all work to ensure a sustainable solution for the many vacancies created by the vetting, and the School of Magistrate must be a central part of this solution. Në aspektin afatmesëm, ne të gjithë duhet të punojmë për të siguruar që të ketë një zgjidhje të qëndrueshme për vakancat e shumta të krijuara nga procesi i rivlerësimit. Shkolla e magjistraturës duhet të jetë pjesa qendrore e kësaj zgjidhjeje. In the long term, we all must make sure that the new judicial bodies, the Council, High Justice Inspector, the Justice Appointment Council, function at their best and sustain the principle of accountability and independence. Ndërsa në aspektin afatgjat, ne të gjithë duhet të bëjmë të pamundurën që trupat e reja të gjyqësorit, këshillat, inspektori i lartë i drejtësisë dhe këshilli i emërimeve në drejtësi të funksionojnë në më të mirën e tyre dhe të ruajnë parimet e përgjegjshmërisë dhe të pavarësisë. Cooperation and coordination of all players, all of us who gather here today, will indeed be key to success. And the role of the steering committee of the cross-sectorial justice strategy chaired by the minister will play a very important role. Bashkëpunimi dhe bashkërëndimi i të gjithë aktorëve, i të gjithëve ne që jemi mbledhur këtu sonte, do të jetë çelësi për suksesin që do të arrihet dhe roli që do të luajë në fakt edhe komiteti drejtues për strategjinë ndërsektoriale, i cili drejtohet nga ministria, do të jetë tepër i çmueshëm. The EU, I'm sure, together with our American friends, will continue to stand by your side to sustain the pace of the reform. Bashkimi Evropian, së bashku me miqtë tanë amerikanë, jam i sigurt, do të vazhdojnë të qëndrojnë krahjush për të vazhduar pra këtë ritëm reformash. The Albanian justice reform has taught us a great lesson. With courage, hard work and strong wish for a better future, so much can be achieved. In this pivotal year 2020, we will achieve even more together. Reforma në drejtësi në Shqipëri na ka mësuar shumë gjëra të gjithëve, po mbi të gjitha na ka mësuar që me kuraj, me shumë punë e me dëshirën e mirë për një të ardhme më të mirë, gjithçka mund të arrihet. Gjatë këtij viti vendimtar, gjatë vitit 2020, ne do të arrijmë edhe shumë më shumë duke punuar së bashku. And to echo what Minister Gjonaj said, the justice reform is the passport, is the engine that drive the country towards our common goal, who is the EU accession of Albania, an objective that Albania and Albanian citizens deserve more than ever. Dhe dëshiroj të përdor fjalët që përdori zonja ministre në fjalën e saj. Në fakt, është e vërtetë, reforma në drejtësi është pasaporta, është motori që e shtyn Shqipërinë drejt objektivit tonë të përbashkët drejt antarësimit në BE, një objektiv ky të cilin si Shqipëria ashtu edhe qytetarët e saj e meritojnë që të arrijnë. Faleminderit shumë. Tani, më lejoni t'i jap fjalën ambasadores së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, shkëlqësisë së saj, zonjës Yuri Kim. Mirëmbrëma. Minister Gjonaj, Ambassador Soreka, distinguished members of the judicial sector, it's an honor for me to be here with you this evening. It's hard to believe I've only been here for 9 days. Over the course of the 9 days since I've been here, I've been able to meet with your President, the Speaker of Parliament, and this morning with your Prime Minister. I've also had the honor to meet with numerous ministers of the Cabinet, including Minister Gjonaj. It's been a pleasure and it's been extremely important. Ministre Gjonaj, Ambasador Soreka, antar të nderuar të sektorit të drejtësisë. Është një nder që jam me ju në këtë mbrëmje. E vështirë ta besosh që kam vetëm 9 ditë që kam rritur në vendin tuaj. E megjithatë kam pasur nderin të takohem me Presidentin e Republikës, Kryetarin e Kuvendit dhe sot në mëngjes me Kryeministrin e Shqipërisë. Gjithashtu kam pasur mundësi të takohem me një numër të madh ministrash, përfshirë Ministrin Gjonaj. And I've had the pleasure of meeting many of you. In all of our conversations, I think I've been a record player, a broken record player, emphasizing over and over the importance of justice reform
and attacking corruption at its root. Në fakt kam patur nderin të takohem me një pjesë të madhe prej jush dhe mund të kem tingulluar si një magnetofon i prishur, i cili ka këmbgulur edhe një herë rëndësinë e reformës në drejtësi në sulmin që ajo do t'i jap korrupsionit. I thank the Justice Minister for gathering us all tonight to talk about where we are in justice reform and to build greater momentum towards the full and proper implementation of justice reform. Gjithashtu e falenderoj ministrin që na mblodhi këtë mbrëmje së bashku dhe gjithashtu për të folur për ritmin e rëndësishëm që duhet të ndjekim për të arritur zbatimin e plotë të reformës në drejtësi. And I thank Ambassador Soreka for not only his kind welcome, but for his excellent remarks regarding justice reform. We are fully aligned. Gjithashtu e falenderoj dhe ambasador Sorekën, jo vetëm për fjalët e tij të ngrohta të mirësarjes, por gjithashtu për fjalimin e tij të shkëlqyer për reformën në drejtësi. Ne jemi tërësisht krah njëri tjetrit në të. For all of us in this room, whether we're Americans, Germans, Albanians, Italians, most of us, in fact all of us, I think, are public citizens, public servants. Për të gjithë ne që ndodhemi këtu në këtë sallë, ndonse nëse jemi Amerikan, Gjerman, Italian, Shqiptar, të gjithë jemi shërbyes publik. And we are all gathered here to mark the honored cause of justice for all and working to secure Albania's economic and democratic prosperity. Dhe jemi mbledhur këtu për të shënuar kauzën e nderuar drejtësi për të gjithë dhe po punojmë për të siguruar bekati ekonomike dhe demokratike për Shqipërinë. We carry a great privilege, but an even greater duty to secure the public's trust that we will do our jobs with integrity, with fidelity to the rule of law, and principles of fairness. Ne mbarti një privilegj të madh, por edhe një detyrë edhe më të madhe për të siguruar besimin e publikut se do t'i bëjmë punët tona me integritet, me besnikëri ndaj shtetit ligjor dhe parimeve të paanësisë. In English, we have an idiom that is all too often laden with heavy context. Në gjuhën angleze ne kemi një idiom që shumë shpesh mbart një kontekst me peshë. We say justice is served. Ne themi shërbej drejtësi. But if you look at the roots of that phrase, it's quite appropriate. It simply means a case where fair treatment is given by the legal system. Por nëse shihni rrënjën e shprehjes është mjaft e përshtatshme. Thjesht do të thotë një çështje në cilën sistemi ligjor jep trajtim të drejtë. As public citizens, Ambassador Soreka is right. You hold the hope of the Albanian people in your hands. Si shërbyes publik, ambasador Soreka kishte të drejtë. Ju mbani në duart tuaja shpresën e popullit shqiptar. I said something in my first address on Monday that I was able to deliver on television. And what I said was that at critical moments, the United States has always been there with our Albanian friends and allies. Në fakt, u shpreha edhe ditën e hënë, ndërsa pata mundësi të mbaja fjalimin e parë televiziv, dhe u shpreha që Shtetet e Bashkuara në momente kritike kanë qenë gjithmonë krah Shqipërisë. This moment, as you attempt to fully implement justice reform, is another one of those moments. Ky çast, ndërsa ju përpiqeni që të zbatoni plotësisht reformën e drejtësisë, në drejtësi, është një moment I tillë. And as I said, for all of those other previous moments, I would like to say to you again tonight that on justice reform, we are with you, krah për krah. Dhe për të gjithë ato momente të shkuara, por dhe ato që po vinë, ne duam t'ju themi që ne jemi gjithmonë me ju, krah për krah. I think that for many of us, certainly for me, when I look out at this crowd, full of Albania's most brilliant jurists, with an incredibly difficult project ahead of you, I think of both Skanderbeu and I think of George Washington, because you're up against incredible odds. Dhe në fakt, për mua, ndërsa shikoj këtë sallë me persona të shquar në fushën e drejtësisë, mendoj për dy personalitete të jashtëzakonshëm, për Skanderbeun dhe për George Washingtonin. But you are also on the verge of something incredibly important. Por jeni gjithashtu në prag të diçkaje teje të rëndësishme.
I believe that the spirit of Skanderbeg is still alive in Albania. Unë besoj që shpirti, fryma e Skënderbeut është ende gjallë këtu në Shqipëri. And I believe that the spirit of George Washington is also present here. Gjithashtu besoj që fryma e George Washingtonit është po aq prezente këtu. So what I would like to ask of you is that you also believe with me that Skanderbeg and George Washington are alive, and that in that spirit of courage and innovation and determination and goodness, you stand up for justice, reform, and you do what is right for your country. Dhe besoj plotësisht që si fryma e Skënderbeut, si fryma e George Washingtonit janë të gjalla këtu. Dhe në atë frymë dua t'ju shpreh që është e rëndësishme që të mbartni frymën e kurajës, të novatorizmit, të mirësisë në mënyrë që të jepni drejtësi për të gjithë. Thank you for your dedication and have a good evening. Faleminderit për përkushtimin tuaj dhe ju uroj një mbrëmje të mirë. I wish you good luck. Ju uroj shumë fat. Të nderuar pjesëmarrës, ju falenderojmë për vëmendjen tuaj. Falenderojmë gjithashtu edhe përfaqësuesit e medias që përcollën publikisht këtë event. Tani kemi nderin t'ju ftojmë në pritjen e organizuar. Faleminderit. Ishte ky aktiviteti për reformën në drejtësi. Ne përfundojmë këtu këtë hapësirë informative. Unë ju falenderoj për vëmendjen.